Apartament ke ish rajoni policisë Durrës, në zemër qytetit. 2 plus 1, kati dytë, do t'i huaj me sy e gjono, i shtruar për parket, pallat i qetë, pallat bosash, Shumë mirë. 90 metra katror sipërfaqe, çmimi 130.000 euro. Ma kushtoni pak vëmendjen ke kjo video, mund të diskutojmë me gjo, por shiko se është apartament në zemër qytetit. Tregojmë banjën pak. Kati dytë, po, tregoj. Këtu jemi ke dhoma pritjes, dhoma vendit. Kjo shtëpi e bukur, shtëpi e pastër, luma ishe jeton këtu, si mre. Që sa është balkon, është kjo? Balkon i madh. Tregoj pak balkon, gjithë këtë balkon. Dielli e ka gjithë ditën. Gjithë me djambën është pallati, gjithë me djambën. Është si mre, ha? Shtruar në parket është shumë Kjo mirë. është investim, do më thonë ti që me qenë pronar i këtij apartamentit, minimalja 500 euro është muj, 500 Qira. euro qiraja. Shikoj pak, Kemi korridorin që se shpërndan dhoma, është organizuar shumë bukur. dhoma fëmijëve. Bravo, bravo, bravo pronari. Kemi dhe një magazin vogël, Një me banjën, edhe gati me punë sanitare, dhoma çiftit me banjë mirë afër. Bravo, çift, bravo. Dielli e ka gjithë ditën, ja shikojmë. Vetëm me dokumenta. S'do gjë dokumenta. Ska, të jemi sinqerë. Jam i sigurt që do më komentoni dhe dhe komentesh, por kështu kam qejf unë kur e shes pastaj, e kupton? Edhe unë me gjonë bëj dokumentet, ju boni komentet, ju përshëndes. Shpërndaj një video.